Jemi rikthyer pas publicitetit dhe tani në fakt un ndiem pjesë e panelit, jo kaq shumë moderatore sepse te ky panel mund të isha dhe unë e ftuar. Do të flasim për vajzat në stadium. Po shohim shumë vajza që shkojnë në stadium, sidomos me ndeshjet e fundit që kemi parë në Tiranë. Do të shohim nëse tashmë është paragjykim të shkosh në stadium apo jo. Si përjetohet kjo eksperiencë, do ta flasim gjëre gjatë. Flasim me të parën, prezantoj të parën Francesca Rustemi. Mirëseerdhe. Mirëseerdhe, mirëse gjeta. Tifoze e Barcelonës, por këtu në Shqipëri në fakt jam këtu me gjithë. Këtu me gjithë futboll. Ku ka futboll jemi edhe ne. Okej, okay, mirë. Do shojmë me kë është Mikaela Kakeli, e cila është me atë me futbollin. Bravo. Ma mori batutën. Po pse s'po, pse nuk po prononcojeni me këtë skuadër? Jo, unë jam, e di, nuk është se mund se e them për këtë e them pafundësisht. Unë jam bër tifoze që fëmijë me Hollandën e 88-s. Pastaj me Barcelonën 92-shin. Dhe janë qenë vite shumë bukra që unë jam me Milanin, sigurisht kanë qenë ato vite sepse ishin holandeze, gjithë e din, nuk ka njeri që nuk e din që ishte treshja tulipanve në... Edhe prandaj i thash me ngjyrën e Franceskës. Bash tifozë sot që duhet jesh edhe me Hollandën. E kuptoj. Mirë, ja me futbollin në përgjithësi dhe sidomos me atë që luhet bukur dhe besoj për këtë s'kemi kundërshtime. Okay. Është nuk është calcio, nuk është me shelma, është futboll. Është futboll. Mirë, këtë do ta analizojmë edhe punën e fjalës në italisht. Arnela Camberaj, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Do të pyes ty apo dhe ti me futbollin? Partizoni. Ti je me Partizoni. U prononcua. Dhe... Gjithashtu me futbollin jemi të gjithë. Futbollin e bukur. Goldi do prezantohesh ti me kërjesë, s'ka nevojë. Goldi Halili, mirë se erdhe, dashur. Faleminderit, mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Ndihem shumë mirë sepse në krahun tim të majtë kam ty që je tifozë flakte Tiranës. Tirana është pjesa e dënës time, familja ime është e deklaruar. Është deklaruar. Tashmë jap se nuk të pyeta sepse di. Në mënyrë të ndërlidhur edhe tifozë e Juventusit. Nuk mendoj se ka ende një tifoz të Tiranës që kam njohur të bëj tifo për një skuadër tjetër në Itali. Ma shpjego pak këtë lidhje, se do të pyesja. Realisht un nuk jam edhe aq informuar sepse për mua është thjesht diçka që më ka ngjitur edhe ata mi kanë zgjuar emocionet e futbollit bukur dhe aty kam preferuar të qëndroj. Kaq, okay. Mirë, Mikaela, tani sa vite u bën që ti e ndjek futbollin? Filloj me këtë pyetje. Së drejtën, kam qenë në klasë 8 dhe ka qenë koha e Europianit 88. Edhe familjarët e mi, po sigurisht babi, ato kushërinë. Po. Shikonim ndeshjet e Hollandës dhe fitoi me Gjermaninë dhe pastaj doli me Bashkinë Sovjetike finale. Edhe ka qenë aty jam ngjitur, se unë luaja vetë fëmijë me shokët e klasës, me po ndërkohë kisha edhe kufizime të tjera, duke qenë dhe duke i përkitur seksit femër në këtë shoqëri. Kështu që kisha ato kufizime dhe mosha është paksa delikate që je princes nuk luan dot futboll ti, po dil këtej. Kështu që unë ngjita me pjesën e futbollit të parë, dhe ishte futbolli jo i bukur, por shumë i bukur, i Hollandës luajtur në atë kohë. Edhe Milani, Barcelona, ishte një periudhë shumë, shumë e bukur e gjithë kësaj. Dhe sigurisht që në momentin e parë që më dha mundësia për të ustu dhe për ta pak të pasionin nga afër, kam qenë, këto foto dhe mja isha kam dhe... Shoj fotot kam qenë, ja kam në Camp Nou, unë kam dhënë një intervjisë, sepse kam qenë presidente e fan klubit Barcelonës në Kosovë, një miku im katalan që punon dhe atje me këto organizatat e huja. A i e sa me loj dhe, si më thënë, pa ka shumë atrashe gojsa, nuk është se ishte organizim shumë, shumë, po zyrtar i klubit, edhe kam të një intervist për Barca TV. Oh, shif, shif. Oh. Pas kemi dhe materialet të dokumentuara. Tu, kjo është ndesha 2004 në Shqipëri dhe nga ka... A i djali me numër 4 atje në CEP, është Blerimi, që pasaj kemi punu bashkë këte një televizion miki juj, i futbolit. Edhe kështu kërë ti kërë në misi besoj me njërësit. Absolutisht, po ku kam parë foton, pas taj sepse dalin këto kujtimet e Facebookut, kur kam parë foton, i them, dërin tje, qëfar rastësie, po shumë e bukur, është ndeshja para ndeshjes me Greqinë në 2004. Edhe kështu nisit. Në Holland, në Amsterdam, po është një prap me goca, dhe më thënë, sepse janë goca përvese tifoze, shoqët e mia tani ka humbur në çik, janë gjithë të tërhequr nga gjëra tjera, po
ja të shohim nga çfarë janë të ndërhiqur. Do doja të pyesja pak Franceskën. Franceska, thon do flas pak për paragjykimet që gjithë vajzat shkojnë shumë të lyera, shumë të veshura mirë për të qenë stadium, vetëm për të bërë një selfie në Instagram. Më thuaj, sepse tani në stadium del edhe bukur foto me nga dritat. Po më thuaj pak si e mendon. Për mendimin tim nuk është se duhet të paragjykohet, sepse mbas edhe ajo foto mund të jetë edhe pjesë reklamimi. Domethënë vajzat e stradës që kemi parë shumë kanë qenë, domethënë kanë bërë reklam për të promovuar, pse jo, dhe për të ftuar vajzat shqiptare për ta ndjekur ndeshjen, për të qenë pjesë e stadiumit. Unë vetë nuk kam shkuar asnjëherë në stadium dhe më kanë ngelur si për shkak të obligimeve, por që pse jo, pse. Pra, si duhet shkuar? Si duhet shkuar në stadium? E lyer, e rregulluar, normale, sportive, gjithmonë brenda. Edhe kohë. Një tifoz e zjarrt brenda brenda Kornizave, rregullave. Në stadium duhet vajtur ashtu si shkojmë në çdo vend tjetër vetvetja. Nuk kemi pse ta objektizojmë figurën femërore, them unë. Kështu që siç ndihemi rahat në lëkurën tonë, ashtu të shkojmë. Disa të lyra, disa të palyra, disa me taka, disa pa taka, nuk ka pse të ekzistojnë kornizat, nuk duhet futemi në korniza. Dhe nuk është më utopi. Domethënë, unë diskutoj me gjyshen time dhe më ka thënë që në vitet 65-70 ne shkonim në stadium dhe ndishnim ndeshje. Diçka që unë për mendimin tim e quaj traditë tashmë, nuk ka asgjë, nuk ka asgjë për ta bërë. Po, drejtën kur në kohë shahesh nga motra nuk është që këndshme. Shkosh në stadium kur shef 1-20 apo 10 apo si i kanë organizuar, sepse në Amsterdam kur luajmë me Holandën që ishte e koha kur ambasadori ishte trajner, nuk kam për ta harruar kur, ne ishim mbrapa ku bën portës ku bën gjitha golat. Po. Dhe gjithë stadiumi duart kishte Shqipërinë në fund. Jo për ironi, është luajtëm shumë më mirë se sa Holanda dhe si më thon përveç këtyre ndeshjeve sporadike, un këtë them, tifozliku është që ndjen atë fanellën. Prandaj pëlqen, për shembull, ekipet në Shqipëri kanë sipas mendimit tim, janë tre fanella. Fillon kanë po e fillon nga veriu për efekte thjesht nga koka. Thjesht nga koka, nga krelët. Është Vllaznia, është Tirana sigurisht, edhe Vlora, për mendimin tim. Domethënë edhe për ai sa kanë parë un futboll. Dhe bukra kam një histori kështu me vajtjen e stadium. Në Vlorë në 2003 kam qenë me 2003-2004 dhe ka qenë 2004, ka qenë një ndeshje flamurtare Tirana mos gaboj. Dhe me atë kolegun që ishim me punë në Vlorë, ikim me shofim, do futëm nga pjesa e dytë, si thashë, mbaroi kjo dyndja se nuk e dinim as gjendjen as se kisha ndjek shumë. Sa ngjitem te shkalla e policisë sipër. U thye miti, u thashë çfarë thotë se nuk po kuptoja. U thye miti, që do të thotë hyra në stadium dhe në 2004, pas kam thye miti në stadiumit Vlorës. E pas ke bërë një shenjë historike. Po që do të thotë nuk është aq gjë e mirë dhe gjërat nuk është se kanë ndryshuar kaq shumë në Vlorë dhe në Shkodër. Në Tiranë mbase, me ndërtimin e këtij stadiumi gjërat fillojnë sikur jo ndryshojnë, po krijohet një platform, krijohet një skenë, si puna e çdo lloji fushë tjetër. Ti duhet të kesh një skenë, një platform ku të shprehesh. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë, sigurisht për futbollin, flas gjithmonë. Dhe ishte knajsi, atje tifozët e Amsterdam, ato të Hollandës, më lyenin mua me ato të, si kisha vesh edhe për, ashtu kisha vesh dy bluze, si për të Shqipërisë dhe poshtë të Hollandës. Edhe këto më thoshin më tradhtare, unë i thoja, jo, jam thjesht tifoze e të dy ekipeve, se po luan ekipi i vendit tim, jo më... Se sigurisht me Shqipërinë jemi gjithë. E kuptoj. Arnela, më thuaj pak, ti shkon gjithmonë në stadium apo preferon të shohësh dhe përmjet ekranit? Shkon në stadium. Shkon në çdo. Çfarë të jep stadiumi që nuk ta jep ekrani? Gjithë emocionet e mundshme. Nuk e di, domethënë, është diçka që duhet ta përjetosh, sepse nuk e shpjegon dot me fjalë. Tani ti kur rrin te tribuna apo te fanatiks? Jo, ku je? Ke pjesa mbrapa porta. Mbrapa porta, ti po aty rrin. Çfarë bëhet aty? Mos e ngatro me fanatiksat, guerillsat duhet. Guerillsat. Okej, na falni, na falni. Ne ka pa dhon këtë pjesë. Çfarë ndodh? Atje ndodh ajo që s'ta bret me ti. Fillojmë nga gjitha gjërat e ndaluara, të bandaluara, të gjitha. Më thuaj pak çfarë ndalohet. Ndalohen në mjetet, teknike, jo atë lejojnë gjithë ndi. Nuk dojtë të ndezur kështu gjëra që janë këto që s'lejojnë plaka danë gjëra tila. Për pyro show që nuk e di ku e kanë atë të keqen e kësaj, sepse pyro jep një tjetër
pamje stadiumit, nuk është është diçka që të vret apo nuk e di, është thjesht një pamje e bukur për sytë e çdo spektatori dhe sytë atij që shikon live. Slejër të gjëra këshu shkopa budali që që mund marrin me vete. Po ju i keni këto? Jo, si keni. Jo? Edhe mund t'i kemi, pas i kemi. Nuk i tregoni. Jo. Po, tjetër, qas lejot? Në përgjithë si këta. Ose më mirë, qëfar nuk lejot dhe ju e bëni prapë? Ne i bëni gjitha. Ultrasliku ose pjesa e tifozërisë nuk je regula. Okay. Një tifoz që do e ka pasionin e futbolit, do atë fanel nuk një regula. Mund të thuje të gjitha për të respektuar atë loj fanele. Qëfar të sojnë ty kur të shojnë në një vajzë këtu midis nesh, aty sot fjallori është... Ka shumë gota. Ka barjera. Tek ne ka shumë gota dhe nuk e kam atë, ua, shive që do thot kjo pastaja, po... Dikush tjetër. Unë ka mami që gjithmonë thot, ku shko me këtë shalin, ku ikën, ku veta. Ka frik? Vajte ka shko, thot, ik, dil, gjej, diçka të tjetër për të marrë, dhe i them, e ke më mirë të shkoj klabëve në atën, apo t'i këtë shof pasionin tim, edhe jam në regull. Dhe më thënë, aty ndje këna i sinë që s'ma jep një lokal apo diçka tjetër. Êshtë ndryshë, është pasion, nuk shpjegohet. Po, gjithë dhe vetë, të manë. Goldi, ti, të këtë tribuna? Shpresoj të mos të duhet të censurosh shumë gjyre që sa po u thanë në këto momente, sepse ishin të gogjet deklarata flagrante. Tani të flasë si Goldi tifozit Tiranës, apo të flasë si Goldi organizatore ose bashkë organizatore ndeshjeve të Tiranës? Shiko, këtë do dhe ta shia dhe këtë anën tënë dhe të organizimin. Më të suaj fillimisht me anën e tifozit. Dua ta njës nga nga qëfar tha Mikela, infrastruktura normalisht nga ka dhe një frimarje tjetër dhe do t'ishte mirë që pse jo të kishte dhe një stadium të dytë krye qyteti të zhvilloj edhe Selman Stërmasi. Në këtë mënyrë do mund të afronim edhe grupimet të tjera tifozërie dhe jo thjesht të përqëndroheshim tek ultrasit ose fanatikësat. Pa mërësisht se për ne, fanatikësat e antifozëria me zjartë edhe ata që realisht i kanë dhënë gjurimet të tjera. Po, plotësisht e kanë cilë Tiranën në jetë. Unë se më gjithmonë janë tre faktor decisiv. Ata që luaj në fush, ata që japin shpirtin për personat që luaj në fush, dhe gjithashtu pastaj entitetet e tjera që sigurohen të kryon një balans midis këtyre dy faktorve. Ndaj edhe do t'ishte mirë që të gjendet ajo balansa që t'jen të gjithë të lumtur dhe t'ken një bashkjetes harmonike. Sepse nëse ne vazhdimisht jemi të fokusuar për të prishur qetësin edhe rendin publik, sigurisht që do të krijoj problem. Por unë ditë të them që tifozërit janë aq të emancipuara sa për të kuptuar se çfarë është e lejuar dhe çfarë nuk është e lejuar. I bashkangjitem mendimit se piroteknika nuk është vandalitet, e kam thënë edhe në emisionet të tjera, në fakt është mënyrë të bërit art, hajde të krijojmë një mënyrë që ta legalizojmë këtë gjë. Kam folur në fakt në lidhje me kërkesat që mund kemi kundrejt federatës, ashtu si edhe kundrejt entiteteve të tjera shtetërore, por që kanë ngelur vetëm në atë prizëm, edhe nuk është... Nuk kemi një përgjigje. Nuk është avancuar. Nuk i lejojnë. Gjithsesi, ajo që unë dojnë... është rëndë për tymin, sidomos në ambjentet në stadiumet në bëllë. Kur janë të apër, ajë qikë më kalonë. Ndryshe. Dërko, përse për këtë organizimi, shojmë një prizëm tjetër të Goldit. Si është organizimi i një, dhe të semi, jo nga në fanatikësave, po në tërsi? Jo, fanatikësat janë... Fanatiksa. Capital Crew është Capital Crew, do me thënë identiteti tyre është i tyre dhe ne nuk mund të aprekim, do t'ishte krim se mund të aprekësh, sepse është diçka e tyre edhe normalisht që nuk do të dija si dhe asë nuk do të doja, sepse ato që bëjnë në një mënyrë të mbrekullueshme që mua më bëhet mishi mornica sa herë e evidentoj edhe e shoh. Është pamje shumë e bukur, shumë gjallëruese teksa në çelë ndeshjen apo jo? Realisht po. Sa e përjeton ti ndeshjen kur je në stadium? Qëndron pak jashtë emocioneve? Është gati e pamundur, por mësuaj ti si jeshe? Pjesa e
ime kryesore është 20 minutë që para fillimit të ndeshjes. Ajo çka ne si klub futbolli Tirana kemi bërë këtë vit është që kemi futur një frym të re, ku duam që i gjithë vitit kthehet në fest. Ne kemi dhe 100 vjetorin e klubit këtë vit edhe ndaje dhe u mor kjo iniciative dhe spunto. Duam që ta kthejmë në një trend, që të kemi një performues për para çdo ndeshjeje. Ta kthejmë një fest të madhe, si që thash me pak fjalë, dhe kjo ndoshta e bën edhe më të letë për të pasur persona të tjerë që i bashkangjiten dëshirës për të qenë tifoz tanët. Sepse arti edhe sporti normalisht lidhen me njërë të tjetër. Janë të ndërthurë. Janë të ndërthurë. Dhe prandaj mendoj se është kthyer në trend tashmë që të shohim edhe femra të cilat bëjnë tifozlik në shkallët e stadiumit edhe pranë fushës së Blerë, jo vetëm për Tiranën, por kryesisht për Tiranën. Francesca, ti në ndeshjen e fundit për kë bëje tifo? Unë them, isha jam me obligime, nuk e kam parë, por do e shoh, besoj, si ka dalë rezultate. Më s'pyt. 5-1 ka dalë. Dhurat për 100 vjetori. Është, po, dhurat për 100 vjetori. Edhe atë të mbrëmshme nësë po të tregoj. Jo, jo, nuk i shikoj. Dhe ti si një shoqja ime që punon, është... Më mirë, nuk kam zemër të isha. Diplomate në Amerikë dhe nga që janë të ndryshimet e orareve, është me Barcelonës, sigurisht, dhe engacmojnë shumë, duke qenë dhe figurë publike, engacmojnë shumë. Edhe gjithmonë, si që mund edhe ta dini, nuk kam pa futbol disa herë që unë Barcelona. Me gjithë, bëjtë një krasim pak, më qësë ti përmë në shumë... Ka dhe ndryshe, se normalisht është në punë, në më dhe në ditë e jitë për mërkur, kur luë Champions, apo fundjavë, është në punë, mund jetë ka angazhime tjera. Dhe bëjmë një krasim, ju këni qenë besoj dhe në stadiumet të tjera në jashtë vëndit, apo jo, dhe duhet të shoh si përjetohet një ndeshje jashtë dhe si përjetohet në Shqipëri një ndeshje. Fanatikësat janë fanatikësat, le të themi ato që janë më të zjarrt, janë njësoj në çdo vend të botës apo jemi ne më të zjarrt? Kjo zjarrshmëria, zili i zjarrit është i ngjitur, si më thënë, nuk është se lindë me të, por duke u rritur, për shembull pikën e njëftë një ditë, besoj, ka shku një vjetë që ka qu gjyshi i vetë në stadium një vjetë. Ja ka injektuar që në fillim. Absolutisht, do më thënë, pa Instagram, pa Facebook, a i është një ndër më, jo më fanatikët, po më stem fanatiku mi madhe i Barcelonës, ka dhe aspirata për të bërë president. Shqy që është ashtu si që i matë që ka pas lujtë futbol, ma paka shumë atë pasionin e ti ma kaloj, po sigurisht që duhet dhe të të pëlqej, po këto janë shijet që kultivohen. Dhe këtu të ne nuk është se ka pas shumë të rrenda, po thënë, unë këtë po them që duke qënë se i kam pa pak qikë më përpara, para në ndjetës. Ka ardhur me vënd të këne. Edhe kjo, ajo thyrja madhe, 10, 15 vjet, 20 vjet, gjithë ata që aspirojnë që të luin futbol, shkojnë jashtë se këtu nuk ka infrastrukturë, nuk ka... Që do të thotë nuk ka dhe... Se ajo është edhe një loj shkencë, e kanë këtu një shkencë tani. Dhe më thëmë, kur shovim Kristianon, aji nuk është vetëm se lindi ashtu dhe u bë brënda ditës. Aji punon gjithë ditë me vetëm. Punon në shpi, ka... I ka, po përre sepse këtë zelin e ka pas që fmi. Për Kristianu në thonë që kur ishte 8-9 vjeç në ekipet e moshave, qante kur lunde me ekipe më të mdaja që mundej gjithmonë, dhe nuk pranon dhe të luan të madhe ekip që mundej. Do në të gjithmonë të ishte me ekipin që fiton dhe. Dhe kjo shpjegon dhe gjithë rukëtimin e ti, dhe më thonë, në Anglishkoj, të United, në Spajnë, erdi të Reali, sigurisht, platforma me madhe... Eshtë diska që njësë shumë herët. Absolutisht po. Dhe e shef në mënyrën se se e reagon kur unë betë, apo... Kështu që unë në stadiumet që kam qenë janë në Bremen të Gjermanisë, në për arsye kam qenë drejtore klubit futbolit Prishtina për Cako, në Barcelonë, sigurisht. E si reagojnë ndaj kundërimit? Nëse ndrejtën, kam hyrë me duar në gjepa, ndërkoj që ishte El Clasico. Nuk kishte asë një loj presioni në Amsterdam, po këshu, Amsterdam Arena, ndeshjen e futbolit. A i treni funde që shkonte për drejt stadiumit, ishin njerëzit, dhe më thënë, kapicë që themi ne, si për njëri tjetrit, por mua njëri një nga ta tifozët e Hollandës më rëthoj më shumë se ka ishta nuk mund të bëjtë, a do më artojsh me mua? A do më kështë e serëzisht të talem, thata. Mund të lindin dhe dashurin. Po ishte, është jo, po është frym, këtë them, që nuk kemi pëse, asë pëse gjujmë, asë pëse shajmë, futboli është
i luajtur. Tani mos më thuaj që nuk shan në stadium. Jo, më po shajnë bukur, shajnë deputa ose një fak aty, mos më censuroni këtë se është anglisht. Po kjo është, si më thonë, është kaq. Shprehje dhe kaq, ashtu siç themi çdo ditë gjëra që na, kurse në stadium Anela nuk thuaj ti për shkakun, Anela ti ke shar në stadium. Jo. Jo? Jo, unë nuk. Ti nuk shan në stadium? Ti e shkëndoj në 10 minuta dhe ja lë çunat atë punë. Ah, është. Kemi çunat. Goldi ti shan? Jo. Jo? Nuk e kam në natyrë. Nuk shan asnjë. Francesca ti shan? Absolutisht. Po? Absolutisht jo. Po mirë, si e shprehni atë humbjen për shembull? Rini aty dhe rini kështu. Jo, unë e shpreh edhe me lotë, unë. Po, unë kam lërmi emocionesh. Domethënë ndeshja e fundit, ishim lodhur kaq shumë realisht që të dilte një organizim ndryshe për derbit, edhe isha me këngëtarin ton të ftuar Mike, dhe më tha, çfarë ndodhi me ty, pse të ra disponimi, tha, nga 10-a në 0, sepse hëngër në gollë, në minutat e para, dhe i thash, luta, mos më fol në këto momente. Dhe me thënë, u vure, kaj shumë që e gjithë entuziasmi që kisha, me njëherë unë ndryshua. Kështu që unë qaj, unë ka momente që bërtas, me këtë zërin tim acarues. Dhe ka momente të tjera që thjesht hidhem lartë e poshtë. Edhe përjetoj, do më thënë, në më interesant. Është një lloj besimi në kultura që e kanë luajtur futbollin shumë herët se sa, do më thënë, shumë herët sa ne, apo që e kanë edhe të luajtur në format organizuar, kampionate, futbolli lagjes, për shumë në Angli, në këto klabet pubet që jepen, që ka vetë monitor futbolli, më shumë shifet ato ndeshjet e lagjeve, që janë ato kategori, championshipi, sepse rivaliteti dhe aji tifozliku është më ngjeshur, si më thonë, komshiu është me... Superliga këtu. Janë të darë këtu. Po, se sa Superliga këtu. Kështu që janë gjëra që i duhet i ndjeshtë pak. Francesca, në stadiumin, nuk e di, ndeshjet që i kanë ndjekur, i e ndjerë ndonjëri ofenduar, të kanë ngacmuar ndonjëri? Deri diku po, sepse vetëm ajo ideja që oh, është një femër stadium, dikush mund të thikë kokën dhe thjesht shikoj, thjesht nga ai momenti që është femër, po ndjek futbollin, mbase jo për para gjykim, po thjesht për të parë që është këtu, po e shikon dhe mbase edhe për dhënë që bravo, thjesht për për të thënë që okay, ti je mbështet. Pra, mbase edhe kjo. E ke pasur, po kështu probleme të tjera? Jo, absolutisht. Nuk, sa foto bën ti në stadium? Asë një. Nuk bën asë një foto? Jo, asë një. Përpishim që ta shijoj deri në fund. Për të lënë pjesën e Instagramit, Facebookut, apo gjithë rjetet sociale më njanë, dhe thjesht për të shijuar atë që, atë spektaklin, atë artin që futbolistët tanë në frajnë. Si shkon e veshur ti në stadium? Thjesht sport, sa më lirë, sa më gjërë. Ok, fanela, gjëra, edhe pse do të shkoni edhe me taka, shkoni edhe të lyra, mjafton të shkoni edhe të shijoni, apo jo? Sigurisht. Të duan, sigurisht, po është kjo që në qofë se e ndjenë ata, në qofë se shkonë për show, është tjetër gjë, sigurisht që do shkosh si që ke stilin, në qofë se ke një fanel të ekipit që mbështet do të avishë se po e mban aty. Normalisht. Nuk është e vesh për ditë. Tifozë që janë tamam tifozë dhe i keme fanel me sa dimë. Anela, më sot... I djegin fanelat e kundërshtarët, në më dhënë është dhe ka në shumë historirë. Ke djek do njëherë një fanel kundërshtarë? Jo, kam parë të digjet, po nuk e kam djekur. Kjo të regon që nuk duhet bërë... Po se s'ka kuptim pa rivalitet, nuk ka sport pasaj. Kjo që sot nga e në pa. Kjo sport kolektiv, është luet në ekip. E shtyn kundërshtarin, bëhet që ku shumë show. Si ka mësi që ta zhduk është atë rivalin, dhe që do bësh vetëm ti, s'do luesh futbol, pra, do merë është në gjithë tjetër. Jo, e vërtet. Qa duhet të shtoj e Lendi? Unë e thashti në backstage për para se fillon të emocioni, respekt për kundërshtarin brënda dhe jashtë fushë, edhe pse, fatë mirësisht, pas gjithë vuajtjeve që kemi përjetuar në 6 vite humbje në derbi, më në fund mund të themi Manita. Ca mund të themi? Manita. Manita i bje... Spanishtë të thonë. Manita i bje dora, pesgishta. Ne i shtojmë edhe i tjetër, i bëjmë 6 vjetë. Por jo, nuk jam pro vandaliteteve të tila të digim fanelat e njëri tjetërit ose të shkeljim flamurët e njëri tjetërit. Tirana është një vënd shumë i vogël, edhe nuk është vënd derbi, sepse ne, unë e lagje, po e saktësoj e kam këtë Gjamliku. Gjamliku, Selvia, dijet e biqëndra kush janë. Që që unë kaloj për dita e rrugë, si me shasti për shalë, i kam shok, nuk mund të zim, nuk mund të vritem ata. Edhe ngele respekti. Do me thënë ajo euforia e golit, apo i nati, pëse unë përnë shpret aty diku që hamë më minë bashki, hamë më këshu, edhe ngele aty thjesht me lafe. Pja stadiumit i në gjithë. Janë disa
tipa të tjerë, pastaj që e çojnë atë zënkën e madhe që nuk respektojnë pjesën e sportit. Po. E çojnë ajo pjesa që diku. Sigurisht pak, sikur apo nuk është zbeur as pak fare. Thjesht flë, është puna e këtyre kafshëriut. Bien gjuhë allergjike. Nuk vetëm ngrihet, pastaj ajo do. Okej, tani do të shohim sikur flë. Mirë, tani nuk e di si janë ndeshjet se kalendarin e këtij më mirë goli se unë se di, po besoni që kur është rritur pak niveli i njerëzve që ndjekin ndeshjet, pra ndjekin më shumë kulturë, më shumë respekt, apo vazhdojmë të jemi pak vandalë? Kjo gjë tregon edhe pjesëmarrjen e femrave në stadion. Po mos të ishte rritur kjo lloj gjëje në stadion, kjo lloj, jo, kjo lloj, si ta shpjegoj? Për sportin normal që për futbollin ky rivalitet i derbi Tirana Partizani normalisht që i shtyn njerëzit, hajse po marr dhe dy shok në stadion, po marr dhe këtë dhe këtë, edhe aq është e para, sa të shkojë njëri, i pëlqen ajo 90 minutë i bukur. Edhe pastaj ditën tjetër, javën tjetër kur vjen dita ndeshjes, thotë kur e ke ndeshjen, çfarë ore të vi takoja dhe kaq. Super, kryer. Domethënë të tërheq vetë stadionin. Injektohet. Po. Të bën ndjesinë. Jo, sigurisht. Edhe një tifoz, domethënë më fal, është në qëse do t'a bërë tifoz të ekipit tënd, po marrë Tirana Partizani, derbi kërë qytetit, meret ndeshje derbi. Edhe e ke për vete. Edhe në show, është atmosferë dhe... Tu shkosh, qovësh një show, apo të atër... Qovësh një shtetit e ke aty edhe janë regu. Mirë, ja shtetit është pak më ndryshe, po dhe tek ne po përmirësojnë gjërat. Mirë, ju falenderoj shumë. Ishit një show shumë i mirë, tregua që mjafton të shkojmë, të kënaqemi dhe të kemi respekt për një tjetrin, apo jo? Ta duash atë lojën, se po se dëgjoj më stai. Koçishan. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Do të shkëputemi në pak më të publicitet, rikthehemi pas pak.